إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vëllezër nderuar, vazhdojmë leximin e librit të Al-Haide, Dredhia, të imamit Abdulaziz ibn Yahya al-Mekki al-Kinani. Dhe kemi qëndruar tek momenti ku Abdulazizi ja hedh poshtë argumentimin mbi shërmirrisit me argument me ajetin kuranor Allahu khaliqu kulli shay, Allahu është krijuesi i çdo gjëje, me të cilën ai pretendonte se fjala çdo gjë përfshin këtu dhe Kur'anin. Dhe ai mbasi tregon shumë argumente që këtu dhe fjala çdo gjë nuk hyn Kur'anin, se Kur'ani është fjala e Allahut dhe fjala e Allahut e secili e tij, dhe secili e tij nuk hyn tek gjërat e krijuara. Edhe nëse e mbani mend, ka treguar shumë argumente për këtë lloj gjëje dhe u sqarua si çështje. Pastaj i thot Ma'muni që na shpjegoj këtë çështje, si është këtë çështje, tamam, dhe i thot Abdulazizi: فقلت يا أمير المؤمنين إن الله عز وجل شرف العرب وكرمهم بأن أنزل القرآن بلسانهم. قلت أبريس بسمتار الله عز وجل إن دروا يا رابط دوك يزبيتوا القرآن مجونة ترى إذا بريك يتشكروها شيء سيباس مثلا جوس ترى كثان الله مذور من القرآن إن أنزلناه قرآنا عربيا نيزبيتوا القرآن عربيشت. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhëruar: "Wa innahu latanzilu rabbil alamin", dhe ai është i zbritur prej Zotit të botrave. Pastaj thot bilisan arabiyyun mubin, vazhdim të ajeteve me gjuhën arabe të pastër. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhëruar: "Fa inna ma yassarnahu bilisanik", ne kemi lehtësuar atë me gjuhën tënde, me gjuhën arabe. Thot Ibn Azizi, kështu që Allahu i Madhëruar i ka veçuar arabët me kuptimin e Kur'anit, me njohjen e tij, dhe i ka ngritur ata më lart se të tjerët me njohjen e kuptimeve dhe lajmeve dhe fjalëve të tij. Gjithashtu i ka veçuar ata për të njohur lajmet të cilat janë të veçanta dhe të përgjithshme, ato që janë të sigurta, ato që janë të fshehta. Dhe u është drejtuar atyre me atë gjuhë që ata e kuptojnë dhe e dinë, dhe jo me atë që ata nuk e njohin dhe as nuk e pranojnë. Sepse ata përpara se të zbriste Kur'ani, flisin me këtë gjuhë. Dhe kjo ka qenë gjuhë e tyre. Prandaj Allahu i Madhëruar ka zbritur Kur'anin këtë gjuhë, dhe Allahu subhanahu wa taala të gjitha lajmet e tij që ka treguar në Kur'an, lajmet të veçanta dhe lajmet të përgjithshme, i ka ndar ato në katër lloje. Ktu mbani veshin sepse kjo është pak e rëndësishme, ka nevojë për pak përqendrim. Thot, një prej këtyre llojeve është ai lajm i cili në pamjen e tij të jashtme është lajm i veçantë. Edhe në kuptimin e tij të vërtet, ai është lajm i veçantë. Do sill shembuj Abdulaziz për këtë inshallah. Gjithashtu, do të lloji i dytë është ai lajm i cili në pamjen e tij të jashtme ai është i përgjithshëm, edhe në kuptimin e tij të vërtet ai është i përgjithshëm. Thotë Abdulazizi, këto dy lloj lajmesh janë lajme precize. Nuk ka mundësi askush që t'i deformojë ato. Dhe ka prej tyre lajme, është një lloj lajmi i tretë, thotë, që në pamjen e tij të jashtme i duket i përgjithshëm, por kuptimi i tij nuk është i përgjithshëm, por është i veçantë. Është specifik për diçka. Dhe lloji i katërt, thotë, është ai lajmi i cili në pamjen e tij të jashtme është i veçantë për diçka, por ai në të vërtetë në kuptimin e tij të vërtetë është i përgjithshëm. Te këto dy të fundit, thotë, o prisi besimtarëve, hyn dyshimi, u hyn dyshimi atyre njerëzve që nuk e njohin, nuk i njohin lajmet e përgjithshme dhe të veçanta të Kur'anit. Thot, lajmi i parë, të cilin, domethënë në pamjen e jashtme është i përgjithshëm dhe kuptimi i tij është i përgjithshëm, është si fjala e Allahut subhanuhu teala, "Wa lahu kullu shay". Domthonë Allahu është çdo gjë. Ky lajm ka përfshir krijimin edhe urdhrin. Domethënë nuk ka lënë asgjë. Sepse në të vërtetë çdo gjë është e tij, është Allahu, qoftë ajo e krijuar ose jo e krijuar. Kështu që ky lajm në pamjen e tij të jashtme është i përgjithshëm, edhe kuptimi i tij vërtet është i përgjithshëm. Ndërsa lloji i dytë është lloji i lajmeve të veçanta, të cilat në pamjen e tyre të jashtme janë të veçanta dhe kuptimi i tyre vërtet është i veçantë. Edhe kjo është siç ka thënë Allahu i Madhëruar: "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqun basharan min tin, fa idha sawaytu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin." Qoftë Allahu i Madhëruar
Kujtohet kur Zoti jot i tha me lajkeve, unë po kryoj një njeri prej balta. Dhe kur ta kryoj atë, t'i fryoj ti për shpirtit, prej shpirtit tim, për shpirtit tim, nuk do të të kuptimi që është pjesë Allahu shpirtit, po qëllimi ne ka vequar Allahu shpirtin dhe ka sillë prej ti për të reguar vlerën e lartë që ka shpirtit. Si shtuhet për shumë shpija Allahot, dheveje Allahot. Kur themi shpija Allahot, që do të të kjo është pjesë Allahot? Jo. Gjithashtu dhe kur themi deveja Allahut, nuk do të thotë që deveja nuk është e krijuar. Edhe këtu shpirti i Allahut nuk është kuptimi domthonjë që është cilësia e Allahut, por është një lloj veçorie që Allahu i Madhuar ka veçuar shpirtin e njerëzit dhe e ka dedikuar vetes tij për t'treguar vlerën e lartë që ka shpirti. Thot Allahu subhanahu wa taala, thot unë do po krijoj një njerëz prej balte. Pamëni jashtë ky ajet po krijoj një njerëz thot prej balte. Domthonjë flet për një person. E me të vërtet kuptimi ti është, po flet vetëm për Ademin alayhis salam, kështu që ajeti vëmendje ti jashtëm është i veçantë, edhe kuptimi ti vërtet është i veçantë. Nuk kupton diçka e kundërt në kundër me këtë. Gjithashtu ka thënë Allahu i Madhëruar, inna mathala Isa indallahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Shembulli i Isës tek Allahu është si shembulli i Ademit, e krijoi atë prej dheu dhe i tha ti pastaj bëhu dhe ju bë. Thot Abdulaziz. Kështu që ky lajm, i cili është treguar, në cilin është treguar për Ademin alayhis salam, është lajm i veçantë. Ka folur Allahu për një njeri. Edhe kuptimi i tij është i veçantë, në vërtet lajmi këtu flet vetëm për Ademin alayhis salam dhe as për askën tjetër, sepse Allahu më dhuroi prej balte, vetëm Ademin e krijuar, askën tjetër. Fëmijët e tij nuk e krijuan prej balte, por origjina e tyre është prej balte. Kështu që Allahu më dhuroi kishte për qëllim një njeri të veçantë, edhe në lajmin pa mënyrë jashtëme dukshi që flet për një njeri të veçantë. Gjithashtu thot tregoi në ajetin e dytë për Isën alayhis salam një lajm të veçantë, tha që ka krijuar siç ka krijuar atë shembulli i Isës si shembulli i Ademit. Domthonjë që ka krijuar Allahu i Madhëruar Ademin pa bab, pa nën. Kurse Isa alayhis salam pa bab, domethënë janë të ngjashëm në këtë aspekt. Kështu që dhe lajmi për Isën është i veçantë, që vetëm për Isën. Pas këtij thot Allahu i Madhëruar na ka treguar një lajm, thot që në pamjen e jashtme ai është i përgjithshëm. Thot më pas sot Allahu i Madhuar, o ju njerëz, sot ja ju nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lit'arafu inna kamakum 'inda Allahi taqakum. Sot ju njerëz, ne ju kemi krijuar juve për një mashkull dhe femre dhe ju kemi bërë juve popull dhe fise që ta njihni njëri tjetrin, më i nderuar juve tek Allahu është ai që është më i devotshëm. Dhe fjala thot i Abdulaziz dhe fjala njerëz tu, o ju njerëz, përfshin edhe Ademin dhe Isën, edhe çka ndërmjet tyre dhe mbas tyre. Edhe besimtarët kuptuan prej Allahut më dhëruar në zbritjen e këtij ajeti që ky ajet nuk përfshin Ademin dhe Isën, kur thot ju kemi krijuar ju për i mashkullit për femrën, se Allahu më dhëruar ka thënë për Ademin që ka krijuar pa babë dhe pa nën, edhe për Isën pa babë. Edhe thot o ju njerëz, dhe të njerëzit hyn Ademi dhe Isa. Por njerëzit, domthonë besimtarët nuk kuptuan për këtë ajet që këtu te baba dhe nëna hyka dhe Ademi dhe Isa. Pse? Sepse kishin kuptuar përpara që Allahu më dhëruar ka treguar në jetën e pashme që Ademi ka krijuar pa babë dhe pa nënë edhe Isën pa babë. Kështu që kur thotë ju njerëz, ky lajm është lajm i përgjithshëm, përfshin të gjithë njerëzit, por përjashtohet për këtyre Ademit dhe Isa, të cilët kanë për të cilët ka treguar Allahu në jetën e përparshme që ka krijuar pa babë dhe pa nënë, jo si njerëzin përgjithësi për të cilët flet në këtë jetë, në të cilët thotë që ju kemi krijuar juve për një mashkull dhe femre. E kuptoni den? Kjo është ide që dëshiron të tregojmë Abdulazizit. Thotë fjala njerëz është fjalë që përfshin edhe Ademin dhe Isën thot. Edhe çka ndërmjet tyre dhe mbas tyre thot. Edhe besimtarët kuptuan prej Allahut kur zbriti ky lajm që ai nuk ka pasur për qëllim Ademin dhe Isën alayhis salam tek njerëzit të cilët i ka krijuar ndërmjet babës dhe nënës tyre thot. Sepse ai ka treguar në një lajm të veçantë më përpara për Ademin dhe për Isën alayhis salam, edhe domodin ka treguar një lajm të veçantë për ta që nuk janë krijuar në këtë forme. Kështu që lajmi në këtë jetë duken pamjen e jashtme i përgjithshëm përfshin çdo kënd, por ai është i veçantë, domethënë përfshin gjithë njerëz përveç Ademit dhe Isës, kështu që ai domethënë është i veçuar si disi. Dhe lloji i tretë i lajmeve, thotë Abdulaziz, është ai ato lajme ose ai lajmi i cili në pamjen e tij të jashtme ai është i veçantë, por kuptimi i tij është i përgjithshëm. Siç ka thënë Allahu i Madhuar, thotë anahu huwa rabbu shi'ra. Dhe ai është Zoti i shi'ra, është një prej yjeve. Në qëllimi nuk është vetëm e këtij ylli, por e gjithë yjeve, po këtë yll arabët e kanë përzvlerësuar dhe e adhuronin për këtë arsye që edhe shiara që ju adhuroni, në të vërtetë është krijesa e Allahut dhe Zoti i këtij ylli është Allahu subhanahu wa taala. Po këtë qëllim nuk është vetëm ky ylli, por çdo ylli tjetër gjithashtu. Kjo që kjo nuk është ky ajet, domethënë nuk është në kuptimin e të jashtëm siç mund ta kuptoj dikush.
Që i thotë Abdulazizi, në pamjen e jashtme kjo jetë ka kuptim veçantë, siç thotë është Zoti i këtij yllit. Kurse kuptimi i tij në vërtetë është i përgjithshëm. Ndërsa lloji i katërt janë ato lajme të cilat në pamjen e tyre të jashtme janë të përgjithshme, por ato në kuptimin e tyre të vërtet janë të veçanta. Për shembull thotë, ka thënë Allahu në Kur'an, "Wa rahmati wasi'at kulli shay." Mëshira ime ka përfshirë çdo gjë. Edhe besimtarët kuptuan prej Allahut madhëruar në këtë ajet, mbasi zbriti ky ajet, që Allahu i madhëruar nuk ka pas për qëllim tu iblisin. Kur tha që çdo gjë do të përfshijë mëshira ime, do të urahmeti wasi'at kulli shay, mëshira ime do të përfshijë çdo gjë. Kur thotë çdo gjë, besimtarët kuptuan që këtu nuk hyn iblisi te çdo gjë, thotë. Sepse Allahu i madhëruar na ka treguar në një lajm më përpara për iblisin dhe ka thënë la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Do ta mbush xhehenemin me ty edhe me të gjithë ata që ndjekin ty së bashku. Kështu që besimtarët nuk kuptuan tek ajeti i parë, edhe pse ai pamën jashtë do të thotë o rahmeti wasi'at kulli shay, mëshira ime përfshin çdo gjë. Çdo gjë hyn iblisi këtu. Për mëngaj që na ka treguar Allahu përpara që Allahu nuk e mëshiron iblisin dhe as mos besimtarët të cilët kanë humbur shpresën tek mëshira e Allahut, atë nuk kuptuan besimtarët për kësaj fjalë çdo gjë këtu që këtu hyk ka çdo gjë në të vërtetë, por kuptuan që ky lajm është i veçantë dhe pse në pamjen e jashtme duket i përgjithshëm. Kështu që thot iblisi dhe ata që ndoqën atë janë kanë dalë prej këtij lajmi të veçantë, domthonë prej mëshirës së tij e cila ka përfshirë çdo gjë thot. Kështu që kuptimi i këtij lajmi që në pamjen e jashtme duket i përgjithshëm, është i veçantë, sepse nuk hyn në të iblisi dhe as ata që ndoqën atë, iblisi domthon, nuk hyn tek mëshira e Allahut mëdhuruar e cila ka përfshirë çdo gjë. Kështu që kur zbriti Allahu mëdhuruar këto katër lajme, zbriti Allahu mëdhuruar katër këto katër lloj lajmesh. Lajmërimi ka treguar njerëzve katër forma, siç treguam thotë, i ka veçuar arabët në të kuptuarin e këtyre gjërave thotë. I ka veçuar arabët kuptuarin e tyre dhe me format që përdorin për të kuptuar ato. Dhe nuk ka lënë nuk i ka lënë ato pa sqaruar krijesave që mos gjejnë vend ata të cilët deformojnë argumentet e Allahut subhanuhu teala në cilësitë e tij, që ti cënojnë argumentet e Allahut subhanuhu teala dhe ta përnjësojnë ato me krijesat e tij, të cilët domthon bëhet fjalë për jo arabët, të cilët nuk e kuptojnë çfarë ka dashur Allahu i madhuar të thotë në sqarimin e tij, domthon në sqarimin e tij që ka vendosur. Kështu që Allahu i madhuar bëri atë të qartë, dukshëm, domthon që mos jetë e panjohur dhe e paqartë për atë që e dëgjon dhe atë që mediton, domthonë këtë gjë. Por domthonë këtë gjë thotë Abdulaziz humbin ata cilët nuk janë arab, të cilët nuk e njohin argumentet e përgjithshme, argumentet e veçanta, argumentet precize dhe argumentet të cilat mbajnë më shumë se një kuptim. E gjithë kjo është një veçori që ka dhënë Allahu i madhuar arabëve ndër gjithë domthonë krijesave të tjera për t'u treguar domthonë atyre argumentin dhe për t'u mbartur argumentin njerëzve kundër atyre të cilët deformojnë librin e tij dhe cilësitë e tij që janë domthon pjesë e qenies së tij. Kështu që Allahu i madhëruar kur zbret një lajm që në pamjen e tij të jashtme ai është i veçantë, por kuptimi është i përgjithshëm, ose kur ai është i pamjen e jashtme i përgjithshëm dhe kuptimi i tij është i veçantë, Allahu i madhëruar nuk e lejë atë pa sqaruar në një nga dy format. Domthon lajmi pamjen e jashtme është i veçantë, por ai në të vërtetë është i përgjithshëm. Ose e kundërta, pamjen e tij është jashtë i përgjithshëm, por ai në të vërtetë është i veçantë. Allahu i madhur nuk e lejon këtë formë që mos ngatrojnë njerëz, por asjeron një prej dy formave. Asjeron ose duke bërë një përveçim, përveçon domethënë në atë moment. Do ta tregoj shembull tash ky shehu. Ose ka asjeruar të që përpara që njerëzit mos keq kuptohen në ta. E thot shembull thot, lajmi për shkak që Allahu i madhur bën një lloj quhet në arabisht në istithna. Domthonjë që e veçon bën një lloj veçimi nga lajmi i përgjithshëm në momentin që thuhet lajmi. Thot shembull për shkakun i kësaj është fjala që ka thënë Allahu i madhur në Kur'an, "Felebi thafim 1000 sanatin la 50 ama." Thot qëndroi tek ta 1000 vjet. Po qëse Allahu i madhur nuk do të vazhdonte më 1000 vjet, besimtarët do thoshin, "Nuk ka ndër të folë 1000 vjet." Por thot 1000 vjet illa 50 ama, përveçse 50. Domthonjë hoqi 50. Kështu që domethënë besimtarët kuptuan që Allahu i madhëruar i veçoi të 50 vjetët nga 1000 vjetët. Kështu që Nuhu alayhis salam nuk i plotësoi 1000 vjet tek populli i tij derisa erdhi tufani. Kështu që lajmi thotë në pamjen e tij të jashtme në fillim fillon të thoshte 1000 vjet. Pastaj u veçua, u hoq 50-ja prej 1000-shës. Edhe lajmet të tjerë në Kur'an janë të shumta, por unë solla vetëm një shembull për të kuptuar. Dhe lloji i dytë Lloji i dytë i lajmeve të cilët i sqaron Allahu i madhëruar është kur i ka sqaruar përpara, thotë si shembulli që treguam, thotë
me, në më thënë, qështën e ajetit, thotë, rahmeti vësiat kulle shej, më shirë ime ka përfshirë shdoj gjë, që që kjo lajmë, thotë, në pamin e ti tja ashme, duke ti përgjithshëm, shdoj gjë, dhe më shdoj gjë, dhe më dhe i blisin dhe i qafiret gjithë, por, kuptimet ishi veçanë, sepse Allah i madhuar në ka të reguar veçanërisht për i blisin, dhe për ata që ndjekin i blisin, për para këtje jeti, mërë para ka të reguar dhe ka thënë lehem lehen në gjehenemin, ka umim me në tebi akeminu me gjmerin, do të ambush gjehenemin me ty dhe me ata që ndjekin ty së bashko. Gjithashtu ka thënë Allah i madhuruar në Kur'an, o ledhin e kafaru bi ajatina o liqaihu, la i ke je isu mir rahmeti. Ata të cilët e kanë muhuar ajetet e Allahu dhe takimin e ti, këta janë ata të cilët e kanë humbur shpresën tek mëshira ime, o ulaika lahum adhabun alim, dhe për ta ka dënim të dhëm shumë, kështu që këta nuk hyn tek mëshira e gjerë që ka përfshirë çdo gjë. Pse? Se ka treguar Allahu përpara për ta që ata domosdoshmë nuk hyn këtu. Kështu që besimtarët kuptuan prej Allahut që Allahu më dhuron nuk ka pasur për qëllim këta që i ka treguar në lajmet veçanta më përpara, sepse ata kanë dalë nga mëshira e Allahut dhe nuk përfshihen tek mëshira e tij e gjerë që tregohet në këtë lloj lajmi. Tregon një shembull tjetër. Ka thënë Allahu më dhuron për çështjen e Lutit alayhis salam. Fot ulemma jaat rusuluna lutan law lamma jaat rusuluna ibrahima bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi al qaryati in ahliha kanu zalimin. Fot dhe kur erdhën të dërguarit tani Ibrahimit me përgëzimin i than ne do ta shkatërrojmë dhe shkatërrojmë banorët të fshatit sepse ata janë mizor. Qala inna fiha luta. I tha Ibrahim alayhis salam në të ndodhet Luti alayhis salam. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Than melaikët ne di më mirë se kush është në ta. Dhe në gjenëhu wa ahlehu, ne do të shpëtojmë të dhe familjën e ti, illa mraatehu, përveç gruës ti. Dhe më thënë, Allah më dhurë, do të shpëtojmë të familjën e ti, po mos fliste më, po mos është më gjithë, do kuptojsh që dhe gruës ti të shpëtojnë të. Por dhe përveç gruës ti, kjo e sjarimi parë që të regonë Allah që e sjaron në moment, atë e përgjithshme që mund kuptot e përgjithshme. Pastaj, thot, illa mraatehu kanët milen gabirin, përveç gruës ti, ajo do jetë prej të parëve, për aty të cilët të shkatrohen. Pasta ka thënë Allah i madhur në një tjetër, inna munet gjuka o ehleke illa mratek, ne do të shpëtojmë ty dhe familjen tënde, përveç gruës tënde. Po të që vetëm familjen tënde, pa thënë përveç, prej kësaj duke pëtoshi dhe gruët i të shpëtonte. Po kur tha përveç kuptua që nuk hynë gruët i, kjo është një loj serimi, edhe serimi dytë, pasta ka të reguar Allah i madhur në një jetë tjetër, thot, inna arsenna alejim hasiben illa ala lutin në gjejna unë bisahar. Ne u dërguam atyre, thot, hasim dhe ngur, thot, illa ala lutin, përveç familjës e lutit, ne i shpëtuam ata në kohën e sëfyrit. Thot, Allah i madhur. Dhe besimtarët kuptuan, pra jasa që zbriti Allah i madhur në këta jetë, që Allah i madhur ka shpëtuar familjë e lutit, por nuk kuptuan që gruaja e lutit është shpëtuar, sepse Allah i madhur ka të reguar në jetën në parshme, që gruaja e tij nuk shpëton. Kurse në këtë jetë çfarë thotë Allahu, ne do të shpëtojmë familjen e Lutit, nuk flet fare për gruën e tij. Por nga që e ka treguar në jetën e parshme që gruaja e tij nuk hynte të shpëtuar të familjes tij, besimtarët, edhe pse në pamjen e jashtme këtë jetë thotë shpëtojmë familjen e tij, kuptohet sikur gruaja e tij është shpëtuar, ata nga që e dinë nga lemet e parshme, prandaj nuk e keq kuptuan këtë lloj jeti. Ky është shembulli që tregon Abdulazizi, Allahu mëshiroft. Pastaj thotë, e njëjta gjë është edhe për lajmin që treguam për Allahun e madhëruar, por domethënë që ka treguar ai për veten e tij, thotë që ai është i gjallë dhe nuk vdes kurr. Ka thënë Allahu i madhëruar, "Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut." Mbështetju të gjallët i cili nuk vdes kurr. Thotë Allahu i madhëruar, mbështetju të gjallët që nuk vdes kurr. Do të tregoj që Allahu subhanahu wa taala jetë e tij është e plotë, nuk e ka vdekje siç ka krijesat. Më pas na tregoi një lajm të veçantë, një lajm i cili në kuptimin e tij domethënë është i përgjithshëm, pamja e tij jashtë është e përgjithshme, por kuptimi i tij është i veçantë. Ku thotë Allahu më dhuroj kullu nefsin dhaiqatul maut, çdo vete ka për ta shijuar vdekjen. Dhe besimtarët kuptuan prej Allahut më dhuroj që ai nuk ka pas për qëllim tu tek vetet që ka përmendur këtë jetë veten e tij. Ndër vetet që do vdesin nuk kanë kuptuar besimtarët që hyn dhe Allahu subhanahu wa taala sepse u ka treguar më para në jetë tjetër që ai nuk vdes kurrë. Gjithashtu dhe Allahu më dhuroj kur ka thënë Inma qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula law kun fayakun, fjala jon për diçka nëse ne e duam më është, ne i themi se e bëu dhe e bëhet. Kështu që thot me fjalën e tij fadalla ala qawli bismi ma'rifa. Kështu që Allahu më dhuruar thot fjalën e tij inma qawluna fjala jon e ka sjell të shquar. Kurse thot li shay'in për diçka, ose për një gjë, e ka sjell fjalën gjë të pashquar thot. Dhe kështu që këto thotë ka bërë Allahu dy gjëra të ndryshme. Këto janë dy gjëra të ndryshme tek arabët dhe tek ata që njohin gjuhën thotë.
thot Allah i madhuar kur ne e duam atë një dhe nuk thot kur i duam ato të dyja, domethën fjalën edhe gjën. Kështu që thot ka thën kur ne e duam atë i themi asaj, domethën gjës, domethën që do të krijohet dhe nuk thot atyre dyve edhe fjalës dhe gjës. Kështu që Allah i madhuar bëri dallim ndërmjet fjalës edhe gjës së krijuar, gjës së krijuar e cila krijohet me anë të fjalës së Allahu subhanahu wa taala. Krijohet me anë të fjalës. Kështu që ajo me të fjalës bëhet e krijuar. Ka thënë Allahu i madhuar pastaj Khaliqu kulli shay. Ai është krijuesi çdo gjë dhe kuptuan besimtarët prej këtij ajeti, edhe pse ky kuptimin e tij është i përgjithshëm, por asnjë prej tyre nuk kuptoi që këtu tek çdo gjë, krijuesi çdo gjëje, nuk kuptoi kush që këtu hyn dhe fjala e tij thotë, sepse ai ka treguar përpara në lajme të veçanta që gjërat e krijuara krijohen me fjalën e tij. Kështu që nuk ka se si ti fjalën e tij e krijuar. Kështu që Bishri thot, gaboj edhe ata që hesën me mendimin e tyre dhe humbën, edhe u shkatruan, edhe devijuan për shkak të ignorancës së tyre dhe mosnjohjes së argumenteve të veçanta dhe të përgjithshme të Kur'anit madhëruar. Në këtu është gabimi Bishrit, edhe shumë njerëzve, edhe sot tek së ditë, edhe çdo kohë, kur ata nuk e kuptojnë argumentet fetare, e marrin hadithin dhe këto ka shembuj sa dush, edhe me problematikë që ne jetojmë sot, ndaj çështjes së Ramazanit, ndaj shumë çështje të tjera. Kjo që kuptohen hadithet, ai kujton se ky hadith për gjithë përfshin çdo gjë, edhe nuk i vere hadithe të tjera. Edhe detyra e besimtarëve është i marrë të gjitha argumentet i bashkojnë. Po qëse ne do marrim vetëm një argument, po si po flasun, ëh, po flet Abdulazizi. Po qëse ne do marrim një argument, do të lëmë të tjerat, kjo quhet domosdoshmë që ne ti shikojmë argument vetëm me njërin sy, me kësaj jon fe. Edhe të besojmë një pjesë, lëmë një pjesë. Edhe argumentet vetare nuk përplasen me njëra tjetër, nuk ka mundësi që njëhet kuranor të hedhë poshtë një ajet tjetër, ose një ajet të hedhë poshtë një hadith, ose një hadith të hedhë poshtë një ajet. Nuk ka mundësi. Kështu që kur profeti sallallahu alajhi wasallam thot për shembull profeti sallallahu alajhi wasallam thot, agjironi kur ta shikoni hënën dhe çeni kur ta shikoni, nuk mundë që dërguar Allahu të vini një hadith tjetër të hedhë poshtë një ide dhe thot agjironi me njerëz kur ta agjironi, çeni kur ta çeni, domethënë që edhe po qesa ta hedhin poshtë urdhën tim, ju jeni mos tyre. Sepse kjo nuk funksionon në bazë të rregullit që ka vendosur dietarët e përgjithshme të veçanta. Dhe këtu është problemi domethënë i njerëzve që ata nuk i kuptojnë këto lloj argumentesh. Kush argumente veçanta nuk janë përgjithshmet e prandaj këtu shkatërrohen më shumë. Kjo është problematike e njerëzve. Dhe nëse njerëzit e kuptojnë shumë drejt këtë gjë, atëherë detyra e tyre është që mos i përplasin argumente me njëra tjetër. Nuk lejohet përplasje argumenteve. Dhe Bishri këtë ka bër. Ka marrë një jetë dhe ka hedhur poshtë shumë drejt të tjera. Edhe sot gjithë gjë ndodh. Marrin disa hadithe, hedhin poshtë shumë drejt të tjera. Detyrat i përshkruash gjitha, sepse të gjitha janë për Allahut, të gjitha duhen besuar, të gjitha duhen zbatuar. Edhe këtu vjen humbja. Edhe kjo humbje vjen sepse kjo tema, domethënë përplasun është tema e al-khas wal-am, kjo quhet al-khas e veçanta, al-am e përgjithshme. Al-mutlaq, al-muqayyad. Al-mutlaq do thotë pa kufizuara, al-muqayyad do të kufizuara. Jan thotë al-mujmal, al-mubayyan. Këto janë dhe tema tjera si punë këtyre, janë tema që kanë bënë me usul fik, bazat e të kuptuar të fejes. Një person që nuk i kupton të gjëra, e ka shumë të vështirë që ta kuptoj fejes si duhet. Nuk ka mundësi që ai të drejtohet tek e vërteta. Ka mundësi që ai të kuptoj të gjëtë, se gjë mund si kuptoj. Edhe problematika këtyre është njëriju, dhe më thënë, që të kuptoj shumë kollaj është njëriju nuk duhet të përplasi argumentet me njëra tjetra. Po shikove një person që ai merr disa argumente dhe anashkalon disa të tjera, dije se nuk është në rregull, sepse të gjitha kanë ardhur para Allahut. Nuk ka sensi që disa të jenë pranueshme, disa të papranueshme. Ka thënë një prej dietarëve, i cili quhet Ibn Khuzaime, thotë kush ka dy argumente që i duken kontradiktore, të vitë kush i të bashkoj. Kush ka dy argumente thotë që i duken kontradiktore, të vitë unë që të bashkoj të gjithë, unë zgjidhen se çfarë lidhje kanë me njëra tjetrën ato dhe nuk janë kontradiktore me njëra tjetrën. Që nuk kanë fe. Domthon lëm një hadith, marr një hadith ose bëjmë marr një ajet dhe një ajet. Janë të gjitha prej Allahut subhanuhu teala, të gjithë duhen besuar, të gjithë duhen pranuar, dhe ato domthon mbështesin njëra tjetrën. Kjo është ideja, prandaj po qëse shikoni një person i cili i merr sa ajet dhe i përplas me një me ajet të tjera ose sa hadith i përplas me hadith të tjera, dije se ai është gabim. Dhe kjo është ideja që po dërgon Abdulazizin këtë lloj këtë rast, pastaj mbasi thotë këtë gjëje, edhe i thotë që Bishri humri për shkak se nuk njofti argumentet e veçanta nga argumentet e përgjithshme të Kur'anit. Dhe Allah i madhëruar i ka ndëruar arabët duke u bërë atyre të njohur që ata ta njohin nga Kur'ani argumentet e përgjithshme dhe argumentet e veçanta dhe argumentet e sqaruara dhe argumentet që mbërmbajnë më shumë se një kuptim. Edhe i thot Mamuni atëherë të lumt Abdulaziz. Tha Abdulazizi, i thash o prisi besimtarve, Bishri ka kundështuar Kur'anin, Sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ixhmaun e sahabëve të Profetit sallallahu alajhi wasallam. Shokët e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe më tha Mamuni,
ka kundërshtuar librin e Allahut, sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ixhmaun e sahabëve, i thash po prisi besimtarëve, tashti të tregoj unë tha. I tha fol. Thash o prisi besimtarëve, çifutët pretenduan, shkoni sa bukur i nxjerr argumentet vallahi, subhanallahu, çuditshme. Të çifutët pretenduan se disa gjëra janë haram, por ato nuk ndodheshin në Teurat, nuk tregoheshin ato që janë haram. Edhe pretenduan se ato janë në Teurat haram, edhe u tha Allahu më dhuar, i tha profetit tij sallallahu alajhi wasallam, kul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, thuaj sillni Teuratën dhe lexojeni atë, nëse lexojeni atë para nesh, nëse jeni të vërtetë. Edhe kur ata të sillin Teuratin, ta lexojnë atë, nuk ka për të gjendur që nuk gjendet ato që thonë atë pretendojnë atë që kjo është haram. Dhe fakti që Teurati nuk ka folur për to dhe nuk ka thënë që është haram, kjo tregon që fjalët e tyre që pretendojnë që këto lajm, këto gjë janë haram, është gënjeshtër. Kështu që dhe fjalë bishit, ne i themi bishit thotë, na lexo Kur'an, na lexo një jetë kuranor në cilin thuhet që Kur'ani është krijuar. Nëse ti nuk sjell dhe nuk ka folur Kur'anin fare për këtë gjë, atë kjo tregon që pretendimi jot është gënjeshtër. Gjithashtu i themi, ta shikojmë sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Na tregon, nëse profeti sallallahu alajhi wasallam ka folur për këtë gjë, atëherë e pranojmë. Përndryshe, nëse s'ka folur profeti sallallahu alajhi wasallam, kjo tregon që pretendimi jot është gënjeshtër. Edhe këto dyje janë bazat tek të cilat ne jemi kthyer në dialogun ton, siç ja vum kusht vetëve tona dhe hodhën po çdo lloj argumenti për Kur'anin dhe Sunetin. Ndërsa kjo bien kundërshtim me të gjithë shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam, sepse sahabët kanë rënë në kontradikt në disa çështje, janë halal apo janë haram. Çështjet janë çështjet e ligjeve. Edhe asnjëri prej tyre nuk e ka quajtur gabimtar tjetrin në këtë çështje. E jo më që nuk e ka quajtur kafirs vetë fjalën, kurse bishri i oprisë besimtarëve pretendoi përpara umetit një fjalë, të cilën e keq kuptoi. Dhe e keq kuptoi, domethënë që Allahu i Madhur nuk ka pas këtë për qëllim thot, ai e keq kuptoi. Nuk gjetë për të nga libri i Allahut asnjë lloj teksti, dhe e megjithatë thot, ai thot pretendoi se kush e kundërshton këtë fjalën e tij për cinë zit argumente, domethënë ai thot është kafir dhe gjaku i tij është halal derdhat. Kështu që ai e bëri halal gjakun e muslimanëve, të gjithë umetit islam, thot për diçka domethënë që sahabët s'kan bërë diçka tillë, thon. Kështu që ai thot ka dalë nga ixhmau i sahabëve shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot Bishri, i thot Bishri, të lash të mbajtë hutbe dhe fole edhe prallose, thot të lash të desa mbarove, thot. E thet të gjithë pretendoi, thot. Edhe pretendoi se hodhe poshtë idenë që Kurani është krijuar, thot, me tekstin e Kuranit. Por un kam një jetë tjetër, thot, që ti nuk ke mundësi ta përballosh atë, dhe as ai është të poshtë, dhe as të sjellësh dyshimin të, thot, dhe as të mbash hutbe rreth tij, thot, siç bëre me ajetin e mbashën, thot. Por ta lash atë thot për në fund që këtu të mbaroj me xhlisin jo dhe këtu derdhë gjaku jot. Tha Abdulazizi, mos i thot. Edhe unë e bëj dëshmitar prisin e besimtar për veten time që unë jam i pari person që do kthehem tek fjala jote, thot, edhe do ta përgjigjësoj veten time, do pendohem tek Allahu i Madhëruar nëse ti ke tekst Kur'ani për të që pretendon. Sepse kush e kundërshton tekstin e Kur'anit ai është kafir. Sepse kush e kundërshton tekstin e Kur'anit ai është kafir. Dhe pasha Allahun sikur mblidhen gjindet dhe njerëzit që të bëjnë një Kur'an të tillë si Kur'ani, nuk kanë mundësi ta bëjnë ata, edhe sikur të jenë, domethënë, ndihmues të njëri tjetrit. Tha Bishri, ka thënë Allahu i Madhëruar, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Tha Bishri, ne e bëmë të Kur'an arabisht. Tha Abdulazizi, i thash atij, unë nuk di asnjë prej besimtarëve që nuk e beson këtë ajetët. Të gjithë thonë që Allahu i Madhëruar ka bërë Kur'anin arabisht. Nuk kundërshton njëri këtë gjë. E çfarë argumenti ka këtu thot për ti që pretendon ti thot për çështjen e krijimit? I tha Bishri, a ka ndër krijesa dikush thot, a ekziston ndër krijesa dikush që dyshon në këtë ose e kundërshton këtë, domthonë këtë jetë dhe kundërshton kuptimin e tij, thot që kuptimi i tij thot e bëm, e krijuam. Domthonë ne kemi bërë Kur'anin arabisht, domthonë ne kemi krijuar Kur'anin arabisht. Thot Bishri, asnjë për krijesën nuk kundërshton thot që kuptimi i fjalës ne kemi bërë Kur'anin arabisht, do thot ne kemi krijuar Kur'anin arabisht. Se fjala bëm thot do thot krijuam. I thot Abdulazizi, o prisi besimtarve, i thash ati sil tekstin e Kur'anit të cilin pretendoj, edhe i thot u këthyve të kuptimi dhe të deformimi. Tha Bishri, këj nuk është shpjegim dhe as deformim, sola vetëm tekstin e Kur'anit. Edhe të drezi ju dritoha ma muni dhe i thash, o prisi besimtarve, Allahu ta shtoft jetën, Kur'ani ka zbritur me gjuhën tënde dhe gjuhën e popullit tënd. Dhe ti je nga njerëzit që kuptojnë më mirë Kur'anin në faqen e kuptojnë më mirë gjuhën arabe në faqen e dheut. Edhe e kuptojnë më mirë domthonjë fjalët e tyre. Kurse Bishri është një njerëz, është prej domthonjë jo arabëve, prej të huajve, i cili i shpjegon Kur'anin dhe e keq kupton atë
me kuptime të tjera dhe deformon fjalët nga kuptimi i tyre i vërtet dhe i ndryshon ato. Edhe thot gjëra të cilat arabët nuk i njohin në fjalët e tyre thot. Edhe ti e di më mirë se një nga krijesat që njohin më mirë fjalët e arabëve. Ndërsa Bishri i quajnë qafire njerëzit për, domthonë, për shkak të keq kuptimit të argumenteve që ka bërë ai vet. Edhe atë filloi Bishri duke thënë: "Erdhi vërteta dhe u zhduke kota, ikëm Abdulaziz." Thot ikën fjalët e tua, ikën hutbet të tua dhe ndihma që kërkon prisë besimtarëve, thot mbaroi me xhlisi, ka thonë Allahu i madhur, "Falem ma ja'ahum ma'arafu kafaru bih." Dhe kur erdhi aty, thot ata nuk e njohën dhe mohuan atë fela'natullahi lil kafirin, mallkimi Allahut që mbi kafirat. Më pas sot Bishi më ngjujti me dorën e tij thot te kofsha ime thot, më tha, "Drejtohu mua këto thot, sepse unë solli një argument që nuk e mundsi ta kundërshtosh dot. Dhe as nuk e mundsi të vish vërdall ti thot, që të mbaroj me xhlisi këtu." Vërtetot argumenti kundër teje dhe të bëhet detyrë ndëshkimi jot thot. Nëse ke diçka për të thënë, fol atë thot. Sepse ose për ndryshe ta marrin vesh thot që fjala jote është mbaruar dhe argumenti jot është hedhur poshtë. E filloi po bërtisne, po thoshte Bishri. E lam të gëzohen në fillim me xhlisit thot, edhe thot tash do të ja qepem gojën thot, kur fjala jote do të fol thot. Do duke fol thot në formë thot. Atër tha Abdulazizi, mu drejtua mamurit dhe më tha, "Abdulaziz, pse nuk flet, pse hesht? Përgjigju." Nëse ke përgjigje, i thash, ai nuk po mleu prisi besimtarë që ti flas. Thot, ai do të vërtet. Nëse ai hesht, unë do flas, do ti përgjigjen dhe hedh poshtë fjalën e tij me lejen e Allahut subhanuhu teala. Edhe nëse ai dëshiron thot që të flasi për Allah, edhe të rrotullohet me fjalët e tij, thot derisa të mbrojë mezhlisi, unë nuk flas. Edhe prisi besimtarëve është më i lartë se sa ta shikoj çështën të lëforme. Edhe atë bërtit mamuni dhe i tha, "Pushoi," tha, dhe dëgjoi përgjigjen e tij. Tha Abdulazizi, "Atë do të heshti." E më tha mamuni, "Fol Abdulaziz, çfarë të dëshirosh?" I thash, "O prisi besimtarve, Allahu të shtoft jetën." O prisi besimtarve, do të besoj se asnjë fjalë jone nuk të ka humbur ty sot në mezhlisin tonë. Edhe ti je gjykatës shumë i mirë, Allahu ta shpërbleftë të mira për të gjithë, domthonë besimtarët që janë në pushtetin tënd në formën më të mirë thotë. Bishri thot, atë që i vjen atij në mend pa dije dhe pa e kuptuar se çfarë thotë. Edhe nëse ti si prisi besimtarve, domthonë shikon të arsyeshme, ta mbash mend të ruash fjalët tona që do themi ne në këtë çështje, thotë, dhe të bësh dëshmitar për atë që do them unë dhe për atë që do i kërkoj unë Bishrit, që ti jesh ti dëshmitar për atë që do them. Thotë nga argumentet e Kur'anit dhe Sunetit, atëherë bëj këtë gjë. I tha mamuni, "Po, unë domthonë po dëshmoj sot për çdo gjë dhe do dëshmoj për çdo gjë do thuash ti." Tha Abdulaziz, "Ju drejtohu Bishrit dhe i thash, më trego. Kjo fjala ja'ala që do të bëj, a vetëm një kuptim ka? Nuk përmban kuptim tjetër përveç kuptimit krijoj? Domthonë fjala ja'ala do të thotë vetëm krijoj?" I tha Bishri, "Po, kjo lloj fjale vetëm këtë kuptim ka, nuk ka asnjë kuptim tjetër." Thotë, "Nuk ka asnjë kuptim tjetër dhe nuk ka asnjë dallim ndërmjet fjalës ja'ala dhe khalaqa. Ja'ala bëj dhe khalaqa krijoj, nuk ka asnjë dallim, as tek unë dhe as tek askush tjetër prej njerëzve. Dhe as tek askush tjetër prej arabëve dhe prej jo arabëve." Dhe kjo është që njohin njerëzit dhe ata nuk kuptojnë gjë tjetër përveç kësaj në gjuhën e tyre. Thotë, ata thonë gjithë khalaqa dhe ja'ala një kuptim ka. Thotë, krijoi dhe bëri një kuptim ka. I thash, "O Bishëm, trego për veten tate dhe leri arabët dhe njerëzit e tjerë thotë se unë jam për njerëzve, thotë edhe për arabëve dhe unë të kundërshtoj ty në të gjithë thotë. Dhe gjithashtu dhe arabët kundërshtojnë ty." Tha Bishri, "Kjo është kohë dhe kjo është pretendim thotë që ti e pretendon për arabët dhe për tjerët nuk kundërshton ty thotë. Nuk e kundërshton të lëgjë, thot vetëm se një person si puna jote thot. Thot nga frika për shkak të asaj që do t'i bie." Tha Abdulazizi, "Atë më tregove për këtë xhmaun, këtë rënje dakord të gjithë krijesave që pretendon ti thot që fjala ja'ala dhe khalaqa bëj dhe krijoi është një. Nuk ka dallim ndërmjet tyre." Thot te kjo fjalë thot në të gjithë Kur'anin, tha po, tha në të gjithë Kur'anin kjo fjalë vetëm me këtë lloj kuptimi vjen edhe tek vjershat e tyre dhe te lajmet arabe vetëm këtë kuptim vjen fjala ja'ala. Domthon fjalë bëj. I tha Abdulazizi, "O prisi besimtarve, ruaj mirë se çfarë po themi tash ti dhe bëu dëshmitar." Tha Bishri, "Unë ta përsëris dhe një këtë fjalë që thashë, sa herë që të mbyzësh ti dhe nuk e kundërshtoj asnjë dhe nuk pendohem për këtë fjalë." Tha Abdulazizi, "I thash Bishrit, ti pretendove se fjala bëj, domthon xhallahu, ne e bëm atë, do thotë e krijuam Kur'anin arabisht." Tha Bishri, "Po, kështu e thash, kështu e them dhe kështu do të them gjithmonë." Dhe i thash, "Allahu azza wa jall është i vetëm ai i cili krijon dhe nuk e shoqëron askush në krijim apo e shoqëron dikush në krijim?" Tha, "Jo, vetëm Allahu krijon." Thot, "Është i vetmi i cili krijon dhe nuk e shoqëron atë askush në krijim
Ata i thotë Abdulaziz, shkoj se si Abdulaziz më mbrapsh më betin, e sjellën që ta fusi në një grobë, fut në një grobë ato bishën, thonë që kur bie brenda grobë ta shikoj vetëm vetë që ka bërë vetëm vetë qafir bishën. I thotë Abdulaziz, më tregu pak thotë, nëse disa fëmijë të Ademit, domthonë pasardhësit të Ademit e krijojnë Kur'anin përveç Allahut të madhëruar. Një person që i thotë këtë gjë që disa krijesa krijojnë Kur'anin përveç Allahut. A besimtar këy apo është qafir? Sa ky është qafir? Domthonë kush pretendon se Kur'ani krijon dikush tjetër përveç Allahut, ky është qafir dhe ka halal gjakun. I tha Abdulaziz, edhe un kështu them si puna jote, tha. Ky quhet qafir, ka halal gjakun, ai i cili thotë se dikush tjetër krijon përveç Allahut. I thash, më tregu thotë, për atë që thotë që Teuratin e kanë krijuar çifutët përveç Allahut madhëruar. A besimtar kjo po qafir? I thot bishë, ky është qafir, halal në gjakun e tij. I thash, i thot Abdulaziz, dhe un kështu them thotë, ky është qafir, halal në gjakun e tij. I thot, më tregu thotë, nëse thot kush thotë, ata pasardhësit e Ademit kanë krijuar Allahun thotë. Kush thotë që pasardhësit e Ademit kanë krijuar Allahun? Edhe Allahu na ka treguar vetë për këtë gjëje. A është besimtar apo qafir? I thot bishë, ky është qafir, thotë halal në gjakun e tij. I thot Abdulaziz, dhe un kështu them thotë. E pastaj i thot, o bishë, më tregu thotë, a Allahu ka krijuar gjithë krijesat apo dikush tjetër? I tha, po si jo, Allahu ka krijuar. A e ka shoqëruar dikush Allahun krijim? I tha, jo. Tha, kush thotë që disa krijesa kanë shoqëruar Allahun në krijim? A është besimtar apo qafir? Tha, është qafir, tha, halal gjaku ti. I tha, Abdulaziz, dhe unë kështu them. Tha, bishri, tash do të ule, po na sprovon ne, po na prekupon desa thirrje të zënë drekës që të mbrojmë mezhlisin me këtë me shpresë të shpëtoheshit, thotë, ha? Por nuk ka shpëtim, thotë. Do të më japësh përgjigje për pyetjen që të dhash, ose po ndryshe, mbroj. Pra leje prallat. I thotë Abdulazizi, i thash, o prisë besimtarëve, ai nuk tregohet i drejtë me mua, thotë. Kërkon thotë që unë t'i përgjigjem për atë që pyet, edhe duroj pak sa sepse ajo që ka ngelur është më e lehtë, thotë. Edhe unë do t'i përgjigjem atij për pyetjen e tij dhe për fjalët e tij, thotë. Atëherë i tha Mamuni, më thonë, ti përgjigju, domethënë përgjigju Abdulazizi deri në fund fare, çfarë pyetësh ka ai, pastaj do të tregojë përgjigjen e vet. Edhe çfarë kërkon ai? Pasi do Abdulaziz ju drejtova Mamunit i thash. Më drejtua Mamunit dhe më tha, pyet Abdulaziz për çfarë dëshirosh ti, thot. Edhe Musli azi që ti ke nevojë, thot ta përmendë se un thot jam duke i mbajt në mend përmendësh të gjitha fjalët e tu, fjalët juaj që kanë që keni thënë deri tash, thot. Edhe jam dëshmitar për ju. I thash Allahu ta shpëlojë një herë prisë besimtarëve, për mua në veçanti dhe për gjithë besimtarët në përgjithësi, më shpëlim më të mirë se sot je ulur ndër mes nesh sot një gjykuesi drejt. Thot dhe i treguar mirë me mua, mbasi më qetësove kur isha i friksuar dhe më, domethënë, më largove vetmin dhe më lehtësove domethënë që unë të tregoj argumentet e mia dhe ndoqë të vërtetën kur të sqarua ty dhe mbrojtë atë dhe u bë dëshmitar për të vërtetën dhe për argumentet që u vërtetuan. Edhe hodhe poshtë kotën kur ai u zhduk, edhe u sqarua domethënë e kota e tij thot. Edhe ti vet dëshmove kotsinë e tij, edhe u tregove i drejtë në mezhlisin tënd. Edhe kjo gjitha është sukses për Allahut më dhëruar, që ai ta dha ty për ndaj falënderimit dhe hamdi dhe shukri takojnë të gjitha vetëm Allahut më dhëruar për ty edhe për gjithë krijesat që janë në pushtetin tënd. Edhe Allahu ta shpërblet ty gjithashtu në formën më të mirë që shpërblen prisat për, domthonë, njerëzit që kanë në pushtet. Më tha Mamuni, më lavdërova, thotë, më i lavdërim shumë të, shumë më thotë edhe ty të domthonë gjithashtu unë të lavdëroj edhe më shumë se kaq thotë. Prandaj ktheu tek ajotja dhe tek biseda jote dhe pyetë për çfarë duash. I tha Abdulaziz, i thash bishit, më thuaj thot. Më trego. Ai personi i cili pretendon se disa krijesa kanë krijuar me lajket, a besimtar është apo qafir? Tha bishri, ai është qafir, halal ka gjakun. I thash, edhe un kështu e them. Tha më trego, tha, nëse një person pretendon që disa, domthonë, vita e Ademit kanë krijuar ortak për Allahun. Kanë krijuar ortak për Allahun. A besimtar apo qafir? I thotë qafir, halal ka gjakun. I thotë Abdulaziz, kështu them dhon. Tha Abdulaziz, atë ju drejtova Mamunit i thash, o prisi i besimtarve, bishi e pranoi me gojën e vet që ai është qafir dhe halal gjaku i tij. Edhe çdo kush që thot me fjalën e tij dhe përputhet me dhëbin e tij. Thotë Abdulaziz, pse këtu thot kur thash thot dhe çdo kush përputhet me dhëmin e tij, thotë këtu e kuptoj që gabova, thotë Abdulaziz, sepse kur thash çdo kush, domthonë përfshin edhe prisin besimtarë, domthonë. Edhe atëherë thot ai Mamuni uli kokën, thot i zemruar. Edhe po shikonte nga bishri. Edhe tha dhe tha o prisi besimtarë, Allahu ta shtoft jetën. Thot ky thot na quajti në qafir, thot dhe na bëri hall gjakun ton, thot në prezencën të në mezhisën të pa argumente, thot. Dhe vetëm thjesht do të ndon ta nxirrte nga goja e tij, thot Abdulaziz, pastaj i thash.
Thotë ka dëshmuar prisi i besimtarë kundër teje për atë që the. Atë më tha Mamuni, po ke thënë një fjalë shumë të rëndë, thotë. Edhe më bërë mua dëshmitar për të lëgjë që the, thotë. Kurse unë s'kam dëgjuar asnjë argument deri tash për teje, thotë. Kundër Bishrit. Dhe për asnjë tjetër, tha Abdulaziz u prisi besimtarëve, dëgjoi fjalën time, nëse është e vërtetë dhe Bishri me të vërtetë ka qyrë qafir veten e tij me fjalën që thotë dhe e ka bërë halal, domethënë gjakun e tij, thotë dihet se unë çdo ta dishin që po të cel argument tash thotë që çdo fjalë nga ato që thash i kam marrë nga jetët kuranore, edhe për ndryshë atëherë thotë gjaku im është halal nëse unë nuk se argumente për ato që po them, thotë. Edhe atë urdhroi prisi besimtarëve që të mprihet koka tani, thotë, përpara gjithë dëshmitarëve, nëse unë thotë nuk sjell argumente nga teksti i Kuranit për atë që thash. E tha, sill atëherë, tha, dhe mos u zgjat shumë, tha Mamuni. Tha Abdulaziz i thash, ka thënë Allahu më dhruar. Wa ufu bi ahdi Allah idha ahadtum wa la tanqudu al-iman ba'da tawkidha wa qad ja'altum Allah aleikum kafila. Tha Abdulaziz, ka thënë Allahu më dhruar, mbajini besën Allahut kur ju e jepni atë dhe mos e thyeni atë, domthonë edhe betimet mbasi keni përforcuar ato kur ju e keni bër Allahun kefil, kefil domthonë si përgjegjës, domthonë kur thon betojmë në Allahun dhe sikur ke bër Allahun përgjegjësje, betimi i Allahut është ai i cili i bën njerëzit të besojnë që ti domthonë të marrësh atë hakun që pretendon për tjetrit. Bishri thot o qad ja'altum Allah aleikum kefila, e bët Allahun përgjegjës ndaj jush, thot kuptimi është e keni krijuar Allahun përgjegjës ndaj jush. Nuk ka asnjë kuptimi për Bishrin ky ajet. Thot, dhe ai thot që kush e thot të lloj fjale, thot që ky është mendim, kjo është fjala e tij domethënë Bishri, dhe thot që këtë fjalë thon të gjithë njerëzit, edhe të gjithë arabët dhe të gjithë huajt. Më pas thot, kush e thot të lloj fjale, thot Bishri vet, kush thot të lloj fjale i Shafir, halal është gjaku i tij, thot. Edhe ka gënjur në fundin e parën që pretendon se fjala xhale do thot krijoj, edhe thot vërtetën në dytën që kush e pretendon të lloj gjej, halal është gjaku i tij me ixhmaun umat islam. Pastaj thot ka thënë Allahu më dhëruar, "Wala taj'alullaha urdatan li'imanikum", mos e bëni Allahun pengesë në betimet tuaja. Thot, a mos do thot vallë, mos e krijoni Allahun pengesë për betimet tuaja? Nuk ka kuptim tjetër ky ajet për Bishrin dhe as për edhe për askënd që thot me mendimin e që thot mendimin e tij thot. Thot dhe për ata të cilët e kundërshtojnë Bishrin dhe për gjithë krijesa sipas tij thot. Thot sipas tyre që Allah që Allahu subhanahu wa taala pasën krijuar fëmijët e Ademit. Po që kuptimi është wala taj'alullaha wala takhluqullaha, mos e krijon Allah. Më pas thot, më pas mbas sa i thon mbas e pretendoi Bishri që la taj'alu, do thot mos e bëni, do thot mos e krijoni, tha që kush e thot lloj fjalë ai qafir dhe gjakut ish halal. Edhe e bëri prisnë besimtarëve dëshmitar për këtë lloj gjeje thot. Edhe ai gënjeu në fjalën e tij që pretendoi se fjala xhale do thot krijoj në çdo lloj rast domethën. Edhe tha të vërtetën kur tha që kush e thot lloj fjalë ai quhet qafir dhe gjaku i tij ish halal thot. Tha Mamuni, sa e ndyrë që është kjo fjalë dhe sa e shëmtuar që është ajo thot. I thash, ka thënë Allahu i mëdhuruar, "Wa yaj'aluna lillahi al-banati subhana." Ata kanë bërë për Allahun vajza, i pasur është ai çdo emet. Ole huma është un kurse ata kanë çfarë dëshirojnë ta vet. Pretendoi Bishri opisë besimtarve se fëmijët e Ademit krijohen për Allahun vajza, bija, edhe tregon për Allahun i mëdhuruar që aji e thotë të lëgjeje për vetën e vetë, dëshmon për vetën e vetë të lëgjeje, më pas thotë, kush e thotë të lëgjeje, aji e shafi dhe gjakuti e shalal me gjmanë u medit. Thash, ka thënë Allah i më dhruar, o gja alulillaj e ndade li u dhillu anë se bili. Thotë Allah i më dhruar dhe ata kam bërë për Allahun rival që ti humbin në njëz nga rruga ti. Pretendoj Bishri, o prisit besimtarve, që kuptimi fjalës bën, dhe më thonë kryuan, dhe nuk ka kuptim tjetër tek aji dhe asit të tjere që thonë fjalën e ti, thot vetëm se ky kuptim më që sipas perëndimit ti që ata pasan krijuar për Allahun rival. Më pas ta që kush e thot të lloj fjalë ai qafir dhe gjaku i tij është Allahu me xhmaun umetit. Ka thënë Allahu më dhëruar, "O ja'alu lillahi shuraka al-jin." Ata thot i bën Allahut xhindët, u ja bën xhindët rival. Sipas ti kuptimi është i krijuan xhindët rival. Nuk ka kuptim tjetër tek ai dhe as ata të tjerët që thon si punë e tij, mendimin e tij. Edhe asa dhe që kundështojnë dhe madhjetë të gjithë njerëzit nuk ka kuptim tjetër përveç këtij që po pretendon në Bishri, thotë. Kështu që Bishri pretendoi se Allahu më dhurur ka treguar që ata krijojnë, i krijojnë xhindët dhe i bëjnë ata rival të Allahut. Më pas tha që kush e thotë lloj fjale, ai është qafir dhe gjaku i tij është halal. Edhe ai thotë pretendoi dhe ai gënjeu në pretendimin e tij të parë, edhe që tha që fjala xhale do thotë krijoj, e tha të vërtetën. Në fjalë ti kur tha që kush e thotë Allahu llafi, ai është qafir dhe gjaku i tij është halal. Gjithashtu ka thënë Allahu më dhuar, "Wa ja'alu lillahi shuraka qul sammuhum."
dhe ata bën për Allahun rival, thuaj, tregojnë kush janë ata. Edhe pretendojnë bishri, o prisi besimtarë që kuptimi i fjalës gjalu, do thot khalaku, krijuan për Allahun rival, nuk ka kuptim tjetër, as të ka i aset tjerë që e thonë fjalën e ti, dhe as të ka ta që kundërshtojnë të arab që ofshin apo jo arab, nuk ka kuptim tjetër përveç këti kuptimi, kështu pretendojnë që Allah i madhur ka treguar që ata kanë krijuar rival për Allahun, kështu që gjenjeu bishrin pretendimin e parë o prisi besimtarëve, e tha shpifje, dhe Allah i madhur e ka hedhur poshtë lloj ideje, thotë dhe ka treguar domun kocsinë e saj. Edhe tregojnë që askush nuk e di këtë lloj gjëje, as në tokë as në qiell. Dhe pastaj thotë bishri tha që kush e thotë këtë lloj fjalë ai është qafir dhe është i humbur. Pastaj thotë Allah i madhur thotë bel zujin alladhina kafaru makru musuddu anis sabil o may yudillahu fama lahu min had, thotë edhe u zbukuruar atyre atyre që kanë mohuar dredhitë e tyre dhe ata thotë u larguan nga rruga e vërtetë dhe ko e humb Allahu nuk ka kush ta udhëzoj. Pasë të të dojë më dhurë, falemma atahuma salihan gjala le u shuraka, fima atahuma, ka thënë dojë më dhurë, dhe kur atyru dha një fmi të regullt, ata i bën ati ortak, rival, Allahut, në atë që u dha. Nuk ka kuptim, kjo e jetë, në kur thot, i bën ati, në i bën Allah ortak, asë për bishin dhe asë për tjerë që thonë mendimin e ti, të për gjithë njerëzit, kuptim tjetë për veshti që për nëndon bishin. Më pas tha, kush e thot të lloj fjale, a i e qafir dhe i gjakut i është halal. Gjenjeu në të parën dhe thatë vërtetën në dytën, thot, në cilin tha që është qafir, a i që e thot domethënë të lloj gjë dhe i gjakut i është halal. Më pas, thot, ka thonë lloj më dhuar, em gjalu li lej shuraka khalaku ka khalqihi. A bën ata për Allah në ortak që krijuan si krijimi ti? Thot, pretendoj bishi që kuptimi fjales bën për Allah në ortak, bën, do thot krijuan. Nuk ka kuptim tjetër kjo jetë sipas ti, as tek ai dhe as të gjithë njerëzit përveç se këtij kuptimi thotë. Dhe ka pretenduar dhe mbas sa i tha që kush e thotë lloj gjëje që fi gjakut i shallall dhe gënjeu në të parën tha të vërtetën në të dytën thotë ku tha që gjakut i shallall dhe i qafi më i xhmaun umedit. Pastaj ka thënë Allahu më dhuar, "O xhalu melaiket alladhina hum ibadur rahmani inatha." Ata do të bën melaiket të cilët ishin robërit e Allahut femra. E shahidu khalqahum. A dëshmuan krijimin e tyre, pretendoi bishri se kuptimi i fjalës së Allahut dhe i bën me lajket, do të krijuar me lajket. Më pas tha, kush e thot ato gjë është qafir dhe gjakut i është halal. Gjenjeu në të parë dhe tha vërtetën në dytën tha. Kur tha që ai është qafir dhe gjakut i është halal. Ka thënë Allahu më dhuar, "Huma qadarullah haqa qadri idh qalu ma anzalallahu ala bashri min shay, qul man anzal al-kitab alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'aluna qaratisa tubdunaha." Ka thënë Allahu i madhëruar, ata nuk e vlerësuan Allahun siç i takon madhështisë tij kur than, nuk i ka zbritur Allahu njerëzve asnjë gjë. Thuaj, kush e zbriti librin të cilin u solli Musa, dritë edhe udhëzim për njerëzit? Ju e bëni atë copa copa. Thotë e bëni atë me copa letrash. Një pjesë e shfaq, një pjesë e fshihni thot. Karatis, ju na vëdhë kërtas, ju e letër. Ata e ndanin, ca letra e shkruan letra, ca letra e shfaqin, ca letra e fshifnin, që mos i merrin vesh njerëzit ç'është vërteta. Thot, pretendoi bishi që këtu ku thotë Allahu më dhuar dhe ju e bënit atë në letra, i shfaqni thotë, ca i fshihnit, pretendoi bishi që kuptimi thotë i bënit, domthoni krijonit. Do thotë që çifutën kanë pasën krijuar Teuratin. Edhe kuptimi është që domthoni që Teurati që ka krijuar dhe fjala Allahu subhanahu wa taala që ka krijuar prej çifutëve, edhe pretendoi se çifutët kanë krijuar fjalën e Allahut, edhe se nuk ka kuptim tjetër për këtë jetë vetëm se ky kuptim. Te të gjithë njerëzit, arab dhe jo arab, më pas tha, kush e thotë këtë lloj fjale i shafir dhe gjakut i shallall, kështu që bishi gënjeu në të parë, edhe tha të vërtetën në dytën kur tha që ai që thotë këtë lloj shafir dhe gjakut i shallall. Më pas ka thënë Allahu i madhëruar, kema anzalna ala al-muqtasimin alladhina ja'alu al-Qur'ana 'idhin, qoftë ne kemi zbritur tek ata të cilët u ndan, të cilët e bën Kur'anin pjesë-pjesë, të cilët e bën Kur'anin. Thot Bishri, thot Abdulaziz pretendoi Bishri që kuptimi i fjalës se ata e bën Kur'anin, do thotë krijuan Kur'anin. Më pas tha, kush e thotë këtë fjalë, ai është qafir, gjaku i tij është halal. Kështu e gënjeu në të parën ku pretendoi që fjala bën këtu Kur'anin, është kuptimi krijon Kur'anin dhe thatë vërtet në dytën që kush e thotë këtë fjalë i shafir dhe gjakut i është halal. Atëherë tha Abdulazizi, më tha Ma'muni, mjafton Abdulaziz, sepse Bishri e pranoi për veten e tij thotë kufrin, e pranoi për veten e tij kufrin dhe që gjaku i tij është halal thotë. Edhe bëri dëshmitar veten e tij thotë. Edhe ti the të vërtetën në çdo gjë që pretendove thotë. Por thotë, ai kur e tha këtë fjalë që e tha, ai nuk e kuptonte çfarë thoshte, as nuk e dinte çfarë thoshte, kështu që kjo fjalë thotë
i takon vetëm atij veçanërisht, thot, nuk është për të tjerë, thot, të cilin nuk e pranoi ti thot Bishri, thot. Që nuk gjikohet për të tjerë për të dëgjes, kishte hallën vetë ai me Mamuni. I thash o prizi besimtarve, Allahu ta shtoft jetën. Thot un të fola me atë që kisha përpara meje, thot, dhe Bishri e pranoi dhe dëshmoi përpara teje për veten e tij, thot. Dhe un e di thot që prizi besimtarve do të jurojnë te fjalët tona, thot. Edhe sikur mos ishte kështu, thot, nuk do guxohet flisë, thot. Pastaj më tha Mamuni, ti vetëm Bishin kishe për qëllim kur fole me fjalën tënde apo kishe për qëllim dhe gjithë njerëzit? I tha Brezini, ai nuk mlat flasta, unë i thosha fol për vetë, ai thoshte jo, gjithë njerëzit thoshën. Ai nuk mlat flasta, unë i thosha fol për vetë, mos u përrupti kur thuaj që fjala xhale bëj do thot krijoj. Jo vetëm të ku, të gjithë njerëzit kështu është. Po fola për vetë, sepse ai kishe parasysh se do thoshte fjala bëj, kupton? Ai thoshte fol për vetë, do të qyçi çavi vetëm tentat jo të tjerat. Po ai smlavot. Unë i thoshe fol për vete, a i thoshe jo për të gjithë arabët dhe të gjithë arabët këshu është ke fjallë, thotë. Edhe unë i përgjigjem basë fjallës ti, thotë. Edhe e tha dhe mundën e prisi besimtarve, e pas e thotë Abdulaziz, dhe kjo thotë në të vërtet i takon ati që e pranon fjallë ti, thotë, fjallën e Bishrit, thotë. Edhe kjo ishte e që kisha unë për qëllim, thotë, në fjallën që thash, thotë. Kush thot fjalën e tij, thot. Domthon, kush thot fjalën e tij, sikun e Bishit. Tha atë Mamuni, thot, të lumt Abdulaziz, thot, mënyrën se si e nxorrët ti, domthon, ato argumentet. Edhe pastaj këtu domthon fillon Abdulaziz dhe e shpjegon këtë çështje, bëhet disa shpjegime të tjera në lidhje me këtë çështje, këtu mbaron kjo, domthon, pjesa e fillon një